أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. نفاشت jetës sahabëve në hutbën e fundit është folur për Hazret Utba ibn Ghazwan radhiyallahu anhu. Kjo temë vijon edhe sot dhe do t'i rrëfej ngjarje të tjera nga jeta e tij. I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte nisur një njësi ushtarake në drejtimin e kushirit të tij Abdullah ibn Jahsh radhiyallahu anhu në drejtimin e Nehlës. Me që historia e kësaj ekspedite është përmendur më parë në lidhje me historinë e një sahabiu tjetër, prandaj do të cek këtë ngjarje vetëm shkurtimisht. Hazrat Mirza Bashir Ahmed Sahibi radhiyallahu anhu ka shënuar këtë ngjarje në veprën Sirat Khatamun Nabiyyin me këto fjalë. Ai shkruan: për të krijuar mjetet që çdo informacion i rëndësishëm të zbulohet e të përsëllet me shpejtësi, si dhe të sigurohet mbrojtja e Medinës nga sulmet e papritura, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam vendosi që të vazhgohen nga afër lëvizjet dhe manovrat e kurëshve. Për këtë qëllim, ai caktoi një njësi ushtarake të përbërë nga musliman emigrant. Për të zbuluar lehtësisht planin e fshehtë të kurëshve, ai qëllimisht zgjodhi ata musliman që u përkisnin fiseve të ndryshme. Ai gjithashtu emëroi kushirin e tij Abdullah ibn Jahsh në krye të këtij grupi. Teksa e përsillte këtë njësi ushtarake, profeti sallallahu alejhi wasallam ende nuk ja tregoi kryetarit të tyre destinacionin apo synimin dhe misionin e tyre. Ai thjesht i dorëzoi një zarf të mbyllur dhe tregoi se në të gjendeshin udhëzimet për të. Ai gjithashtu porositi që të hapnin zarfin vetëm atëherë kur kanë kryer 2 ditë rrugë nga Medina dhe të vepronin sipas porosive të shënuara. Kur kishin udhëtuar 2 ditë radhazi larg Medinës, Abdullahu hapi zarfin dhe gjeti këto fjalë: shkoni në luginën Nakhla që ndodhet në mes të Mekës dhe Taifit dhe mësoni gjendjen e kurëshve dhe nalajmëroni nga qëllimet e tyre. Në fund të shkrimit gjende një shënim, pasi që janë njohur me objektivën e këtij misioni, nëse dikush nga shokët tuaj nuk dëshiron të jetë antar i këtij grupi, ai le të kthehet. Abdullahu radhiyallahu anhu lexoi këto porosi shokëve të tij dhe që të gjithë u shprehen një zëri se janë të gatshëm për këtë detyrë. Pas kësaj, ata u nisën drejt luginës së Nehlës, por rrugës Saad ibn Vekasi radhiyallahu anhu dhe Utba ibn Ghazwani radhiyallahu anhu humbën devet e tyre. Teksa po kërkonin devet, ata u ndanë dhe u largonë akoma shumë nga grupi tjetër dhe pavarësisht shumë mundimeve nuk arritën të bashkoheshin me shokët e tyre.
Kështu, grupi i tyre mbeti vetëm me 6 antar. Këtu, Hazret Mirza Bashir Ahmedi Radhiyallahu i është kundërpërgjigjur një orientalist Mergoles, i cili ka shkruar se Saad ibn Vekasi dhe Utba ibn Ghazvani Radhiyallahu kishin lëshuar qëllimisht devet e tyre dhe pastaj kishin sajuar histori të rreme. Por, një akuz ka që shpifur kunder dy figurave shimbullor dhe besnik të islamit, të cilat kaluan në çdo qas të jetes me trimëri dhe vetmohim për hir të islamit, mund t'i përkas vetëm një soj të zoti Margolesit. Njëri për tyre ra dëshmor në ngjarjen e pusit të Maunës, ndërsa tjetri mori pjesë në luftrat më të rrezikshme dhe përfundimisht gëzoi titullin si triumfues i Irakut. Na vjen qudi se Margolesi si pretendua ka që libri i tij është i pastër nga çdo lloj paragjykimi. Kjo është mënyra që ndjekin këta persona që nuk humbasin asnjë mundësi për të balltosur islamin dhe muslimanët. Tani i kthehem ngjarjes së ekspeditës. Ky grup i vogël muslimanësh mbriti në luginën Nekhla dhe me njëherë i hyri punës për të nxjerr informacion dhe për të zbuluar lëvizjet dhe planet e mosbesimtarve. Për të fshehur identitetin e tyre dhe për të shitur si kur janë udhëtar që kanë ardhur për pelegrinazh, ata qesën kokët e tyre, por një ditë pa pritmas aty u shfaq një karvan i vogël Kurejsh, i cili pozitonte nga Taifi drejt Mekës. Të dyja grupet dolën përpara njëri tjetrit, muslimanët u këshilluan se çfar hapash duhet të ndërmarrin. I dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam i kishte dërguar vetëm për të grumbulluar informacion sekret dhe jo në ndonjë mision ushtarak. Ndërsa këtu ata ishin ndeshur ball për ball me mosbesimtarët, natyrisht ata kishin frikë se meqë karvani i Qureshve tashmë ka zbuluar identitetin e tyre, prandaj nuk mund të mbahet i fshehur misioni. Muslimanët po i mundonte dhe një dilemë. Disa musliman kujtonin se ajo ishte dita e fundit e muajit Rexhep, i fundit pre muajve të ndaluar, gjatë të cilve sipas traditave të moshme arabe nuk lejohej asnjë përleshje. Ndërsa të tjerët ishin të mendimit se muaji Rexhep kishte kaluar dhe tashmë kishte hyrë muaji Shaban. Sipas disa burimeve të tjera, kjo ekspedit ishte dërguar në fund të Gjemadjul Akhir dhe ata dyshonin se ajo ishte dita e fundit të këtij muaji apo dita e parë e Rexhepit. Para tyre qëndronte edhe një tjetër vështirësi. Lugina Nekhles ndodhe mu në kufi të zonës së Heremit. Ata e kishin të qartë që nëse nuk arritën në një përfundim, karvani do të hynte në Herem. Dhe ata duhet të respektonin rregullat e tij, pra nuk mund të bënin ndonjë përleshje, ndonjë luft në atë zonë. Prandaj, duke shqyrtuar të gjitha këto çështje, muslimanët arritën në përfundim për të sulmuar karvanin dhe që të zinin ata si rob lufte apo të ekzekutonin. Kështu, ata u hodhën në sulm dhe mbytën një pjesëtar të karvanit dhe robruan dy të tjerë, por personi i katërt arriti të arratise dhe muslimanët nuk mundën të ndalonin. Ata ishin të bindur se lajmi i kësaj përleshje do të mbëri shumë shpet në Mekë, prandaj Abdullah ibn Gjeshi Radilano dhe shokët e ti nxituan të ktheshin në Medin bashkë me plaçkat e karvanit. Zotri Margoles vazhdon të shpëralloj duke shpifur se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam gjoja kishte dërguar këtë ekspedit qëllimisht në muajin e shenjtë, se natyrisht kureshet ishin të shkuedesur në këtë kohë dhe kështu muslimanët do të gjenin rastin e sigurt për të zhvatur plaçkat e karvanit. Megjithatë, çdo njeri me një mendje të shëndosh mund të kuptojë
se nuk është logjikshme të niset një ekspeditë ushtarake drejt një vendi kaq të largët vetëm për të sulmuar dhe plaçkitur një karavan, ndërkohë që qendra e armikut të gjendej fare pranë. Përpos kësaj, fakti që ata kishin shkuar me mision të fshehur për të mbledhur informacion sekret mbështetet me provat historike, kur i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam mësoi që sahabët kishin sulmuar një karavan, ai shprehu pakënaqësi dhe u zemrua me ta. Kur këta sahab shkuan te i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe i treguan gjithçka që kishte ndodhur, ai i qortoi me zemrim të madh dhe tha: "Un nuk ju kisha dhënë leje për të bërë betejë në muajin e shenjtë." Pra, ata s'kishin të drejtë për të ushtruar dhunë gjatë muajit të shenjtë. Madje, profeti refuzoi të prekte plaçkat të luftës. Hazret Abdullah ibn Gjeshi radhiyallahu anhu dhe shokët e tij shprehen keqardhje dhe u penduan për sjelljen e tyre. Ata mendonin se duke tërhequr zemrimin e Zotit dhe të të dërguarit të tij sallallahu alaihi wasallam, ata janë dënuar me ndëshkim e shkatrim. Sahabat gjithashtu i qortuan për veprën e tyre. Në anën tjetër, Qureshët gjithashtu bën zhurmë të madhe për shkeljen e shenjtërisë së muajit Harem. Madje personi që ishte mbytur në sulmin e muslimanëve quhej Amr ibn al-Hizremi, i cili konsiderohej për krerëve të Qureshëve dhe ishte aliat i Utba ibn Rabias, i cili ishte kreu i Mekës. Kjo ngjarje vetëm u ashtoi Qureshëve në inat dhe mëllëf dhe ata u angazhuan me një vrull të madh në përgatitje për një sulm vendimtar ndaj Medinës. Kjo ngjarje ndezi diskutime të zjarta si në kampin e muslimanëve, po ashtu në rrethin e Qureshëve dhe përfundimisht Allahu shpalli një ajet kuranor që i qetësoi zemrat e muslimanëve dhe u letësoi gjendjen. Allah thot në Kur'an famullart: "Yes'alunaka 'ani shahril haram qitalin fihi qul qitalun fihi kabir wasaddun 'an sabilillahi wa kufrun bihi wal masjidil haram wa ikhraju ahlihi minhu akbar 'indallah wal fitnatu akbar min al qatl ولا يزالون يقاتلونكم حتى يردوكم عن دينكم ان استطاعوا." Të pyesin ty për muajin e shenjtë, pra për luftën gjatë tij. Thua ju, lufta në të është mëkat i madh, dhe pengimi nga rruga e Allahut, mohimi i tij, pengimi nga xhamia e shenjtë dhe dëbimi i banorëve të saj nga ajo është mëkat akoma më i madh tek Allahu. Persekutimi është më i keq se vrasja. Ata nuk do të pushojnë të luftojnë me ju derisa t'ju kthejnë nga besimi juaj nëse mundet. Al-Baqara ajeti 218. Historia tregon se krerët e Qureshëve nuk ndalnin propagandën e tyre armiqësore dhe demagogjike kundër muslimanëve edhe gjatë muajve të shenjtë. Madje, duke përfituar nga tubimet dhe pelegrinazhet e këtyre muajve, ata ashpërsonin veprimtarinë e tyre shpifse dhe me një patrupsi të madhe e ngushëllonin veten duke lëvizur rënditjen e muajve sipas çefit të tyre që një praktik mashtruese që e quanin nesi. Pra, kjo ishte sjellja e Qureshëve që nxisnin të tjerët kundër muslimanëve, të gjitha fiset që vinin në Mekë për të bërë pelgrinazh. Pra, poshtërsia e Qureshëve arriti në kulm kur gjatë periudhës së paqes
ata e kishin nënshkruar marrëveshjen e Hudebijes me palën e muslimane dhe ishin betuar se do të nënshtroheshin kushteve të pajtimit, ata kundër çdo kriteri moral sulmuan fisin aleat të muslimanëve mu brenda kufive të haremit, ndërsa kur muslimanët dolën për të ndihmuar këtë fis kundër agresionit të kurëshëve, ata ngritën shpatë edhe ndaj tyre po brenda zonës së haremit. Në këtë mënyrë shpallja e Kuranit jo vetëm që qetësoi zemrat e muslimanëve, uli dhe ndjenjat hakmarse të kurëshëve për të negociuar lirimin e dy të burgosurve, ata dërguan një delegacion në Medinë. Por me që Saad ibn Abi Waqqasi dhe Utba ibn Ghazwani radhiyallahu anhu ende nuk ishin kthyer në Medinë dhe i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte frikë se ndoshta ata kishin rënë në dorën e kurëshëve, të cilët do t'i ekzekutonin ata. Në këto rrethana i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam refuzoi t'i lironte të burgosurit e kurëshëve dhe premtoi se kur do të ktheheshin shokët e tij, mirë e shëndosh në Medinë, ai me siguri do t'i lironte dhe njerëzit e tyre, pra të kurëshëve. Prandaj kur u kthyen këta dy sahab në Medinë, ai i liroi të dy të burgosurit kundrejt shpagimit. Megjithatë, moralet e larta e profetit sallallahu alaihi wasallam dhe mësimet bukura të Islamit u kishin lënë aq shumë përshtypje këtyre të burgosurve, saqë njëri prej tyre refuzoi të kthehej në Medinë. Ai përqafoi Islamin dhe lidhi beslidhje me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe përfundimisht kishte rënë dëshmor në ngjarjen e biri Maunës. Në këtë mënyrë, si kundërpërgjigje ndaj akuzës së Zotit Margules, mjafton të themi se ata kishin përqafuar Islamin përballë përndjekjes së dhunshme dhe ofruan çdo lloj sakrifice për mbrojtje të këtij betimi. Hazret Utba ibn Ghazwani radhiyallahu anhu kishte nderë të merrte pjesë në të gjitha betejat e profetit sallallahu alaihi wasallam, përfshirë Bedrin. Hababi dhe Saadi ishin dy skllëvër të cilëve Utbeja radhiyallahu anhu u kishte dhënë liri dhe ata kishin luftuar bashkë me të në Bedër. Utbeja ishte një ndër shëgjetar më të shquar të profetit sallallahu alaihi wasallam. Njëherë Omeri radhiyallahu anhu e dërgoi Utben drejt tokës së Besras që të ndeshe me persianët në vendin e quajtur Ubula. Para se të përsëllte ata, Omeri radhiyallahu anhu i dha një porosi dhe i tha: ju dhe shokët tuaj duhet të marshojnë përpara derisa të mbërinë në skaj më të fundit të tokës arabe dhe në fillim të tokës jo arabe. Vazhdoni përpara me bekimin dhe mirësinë e Allahut dhe në fillim dhe friksojuni vetëm Allahut. Të dini se do të përballeni me një kundërshtar të ashpër. Unë jam i bindur se Allahu i madhërisëm do t'ju ndihmojë fuqimisht kundër tyre. Unë gjithashtu e kam shkruar Ala ibn Hazremit që të ndihmoj me antë Erfegje ibn Harsemes, sepse ai ka përvojë të madhe dhe është i kalitur në taktikat luftërake. Pastaj Umeri radhiyallahu anhu porositi: vepro duke u këshilluar dhe fto njerëzit drejt Allahut. Pranoj pendimin e ti që dëshmon për vërtetësinë e Islamit, ndërsa ti që refuzon Islamin kërkoj taksën e xhizjes, të cilën ai e paguan me përullësi. Nëse ai refuzon të paguaj këtë taksë, duhet të shpallësh luftë kundër tij. Pra, nëse ai nuk dëshiron të pranoj Islamin dhe as nuk pranon të paguaj xhizjen, atëherë si kundërpërgjigje ndaj mosbindjes së tij, keni të drejtë të luftoni me të.
kudo që shkoni, kudo që shkelni tokën e Arabëve, e nxisni ata për xhihad. Sulluni me vigjilencë dhe friksojuni Allahut, Zotit tuaj. Hazret Omeri radhiyallahu porsoli Utben radhiyallahu bashkë me 800 ushtar të tjerë në drejtim të Basras. Më vonë ai dërgoi dhe forcime të tjera ushtarake. Utbja radhiyallahu triumfoi Ubulen dhe aty shënoi kufit e qytetit Basra. Ishte ai që vuri themelet e këtij qyteti dhe zhvilloi atë. Kur Omeri radhiyallahu e kishte caktuar Utben ibn Ghazwani radhiyallahu si guvernator për Besre, fillimisht ai kishte qëndruar në Kharibe, një qytet të vjetër të Persisë. Persianët e quanin këtë qytet Vashitabaz Urdësher, ndërsa arabët e njihnin me emrin Kharibe. Lufta e Xhemelit ishte gjithashtu zhvilluar në këtë vend. Hazret Utbja radhiyallahu anhu në një letër drejtuar Hazret Omerit radhiyallahu anhu shkroi se ushtria muslimane kishte të pamundur që të kalonte stinën e Dimrit në atë vend apo për të zgjedhur atë si bazë ku ata mund të ktheheshin pas pjesëmarrjes në fushatat ushtarake. Pra, me që kishte një temperaturë shumë të ulët dhe ishte një vend i ftohtë, ai e konsideroi të papërshtatshëm atë qytet për atë vend për qëndrimin e muslimanëve, pra ushtar muslimanëve. Si përgjigje ndaj letrës së tij, Hazrat Omer radhiyallahu anhu porositi për të kërkuar një vend që gjende afër burimeve ujërore dhe kullotave natyrore. Pas porosive dhe sipas porosive të kalifit, Utbja radhiyallahu anhu vendosi ta zgjidhte Besran si bazë ushtarake. Muslimanët ndërtuan kasoll bambuje në Basra, ndërsa në vitin 14 pas hijretit, Utbja radhiyallahu anhu nisi ndërtimin e një xhamie po me materialet nga bambuja. Ai gjithashtu urdhëroi për një banesë për guvernator në një trual të hapur pranë xhamisë. Muslimanët, para se të niseshin për luftë, që montonin kasullet e tyre prej bambuje edhe i ruanin të mbledhur, ndërsa kur ktheheshin nga lufta, i ndërtoni pra më i montonin ata sërish. Më vonë, njerëzit filluan të ndërtonin shtëpi me materiale të përhershme. Utbja radhiyallahu anhu porositi Mihjen ibn Edre për të nisur ndërtimin e një xhamie qendrore, i cili hodhi themelet e xhamisë qendrore në Basra. Në ndërtimin e saj u përdoren trungje bambuje. Pas kësaj, Utbja radhiyallahu anhu ndërmori pelgrinazhin e haxhit dhe caktoi Mujash ibn Vesudin si zvendës gjatë mungesës së tij. Ai gjithashtu i dha detyrë që të nisej për Ferat, ndërsa Mughira ibn Shuban i urdhëroi për të udhëhequr namazin. Kur takoi Omerin radhiyallahu, Utbja radhiyallahu i shprehu dëshirë kalifit për të liruar nga detyra e guvernatorit, duke thënë se ai ishte një përgjegjësi e rëndë. Ai i lut që të caktohej dikush tjetër në vend të tij. Por Osmani radhiyallahu anhu nuk e pranoi kërkesën. Sipas një transmetimi, Utbja radhiyallahu anhu, pas refuzimit të kërkesës nga prisi i muslimanëve, bëri një lutje në të cilën ai tha: "O Allah, mos më kthej në këtë qytet." Gjatë rrugës së kthimit nga Meka drejt Besras në vitin 17 pas Hijretit, ai pati një aksident fatal në vendin e quajtur Ma'din ibn Sulaim. Ai u rëzua nga deveja dhe nga plagat e mara ndroi jetë. Sipas një burimi tjetër, Utbja radhiyallahu anhu kishte ndruar jetë në vitin 17 pas Hijretit në moshën 57 vjeçare në Besra. Ai vuante nga dhimbja e stomakut. Viti i vdekjes së tij është përmendur gjithashtu si 15 vjet pas ngjarjes së Hijretit. Pas vdekjes së tij, shërbëtori i tij Suwedi ia dorëzoi Omerit radhiyallahu anhu pronat dhe plaçkat e Utbes. Utbja radhiyallahu anhu kishte ndruar jetë në moshën 57 vjeçare. Ishte njëri i shtatlar dhe i pashëm. Halit
ibn Umer Adwi Karfurnie se njëherë Utbeja ibn Ghazwani radhiyallahu anhu mbajti një ligjrat para nesh. Si fillim ai e madhroi Zotin, pastaj sa se bota ka shpalur fundin e saj. Ai u ka kthyer shpinën dhe po vrapon vrullshëm drejt kiametit. Botas nuk i ka mbetur kohë më shumë se ajo pije që dikush e lën në gotë pasi që ka zbrazur atë. Së shpeti do të kaloni në banesën e amshueshme. Kjo jetë është kalimtare, prandaj përgatituni për të mërguar në të vendbanim që është më i mirë se kjo juaj. Na është treguar se gjehenemit nuk i dihet fundi. Kur të hidhet një gur në gjehenem, do t'i duhen 70 vjetë, por akoma nuk do t'i arrijë fundin. Pasha Allahun, gjehenemi dhe të mbushet me shpirtra të liga e mëkatare. Jo akoma keni mundësin të përfitoni nga kjo jetë dhe të kushtoni vëmendje veprave të mira. Përse po çuditeni? Derisa Allahu ju ka treguar se hapsira midis dy kapakve të gjehenemit është 40 vjetë dhe pa tjetër do të mbushet me njërës. On kam qenë pre atyre 7 njerëzve të cilat kishin pranuar islamin mu në fillim. Kemi pasur kohë kur jemi ushqyer vetëm me gjethet e pemve dhe na vriteshin gojat për atyre. Njëherë gjeta një qarqaf, unë e ndava në dy co për veten dhe Saad ibn Malikun. Kemi pasur kohë që nuk kishim gjë për të mbuluar veten, prandaj qarqafin e bëra dysh që të mbulojshim unë dhe Saad ibn Maliku. Kjo është gjendja jonë atë kohë, ndërsa sot dikush prej nesh gdhin sekretari një qyteti. Kërkoj mbrojtjen e Allahut që të konsideroj veten diçka para Allahut. Unë jam hiç gjë para ti. Sot rrethanat kanë ndryshuar krekëput dhe Zoti ju ka sjell mbarësi dhe begati në jetë. Andaj duhet të jeni më të kujdesshëm për sjelljen tuaj. Pastaj sa nuk ka që ndonjë profetësi apo pejgamberllëk në të kaluarën që të mos ketë pasur rënje në ndikim dhe të mos jetë shëndruar në monarki apo në sundim politik. Ju do të zbuloni realitetin dhe do të kuptoni të vërtetën e pushtetarëve. Do të vi muslimanëve një kohë kur do t'i rëmbej lakmia e kësaj bote. Atëherë do të kuptoni se unë ju kisha paralajmëruar dhe unë ju kisha thënë të vërtetën. Andaj ju lë amanet që t'i kushtoni vëmendje vetëm Allahut, rrugës e tij dhe spiritualitetit, sepse këto janë rrugë që qojnë drejt xhenetit. Sahabiu tjetër jetën e të cilit do të cek në hutbën e sotme është Saad ibn Ubada al-Ansari radhiyallahu anhu. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu i përkiste Benu Saides të fisit Hazret të Ansarve, babai ti quhe Ubada ibn Zelim, ndërsa e ama quhe Amre, e cila ishte vajza e tret e Mesud ibn Qaisit. Nëna e Saadit gjithashtu kishte pranuar Islamin duke bërë beslidhje me të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu ishte kushiri i Saad ibn Zaid Ash'alit radhiyallahu anhu nga ana e nënës, e cili kishte marr pjesë në Bedër. Saadi radhiyallahu anhu kishte bërë dy martesa. Martesën e parë kishte bërë me Ghazia bint Saad dhe nga kjo lidhje ishin lindur Said, Muhammed dhe Abdurrahman, ndërsa martesën e dytë kishte bërë me Fakihe bint Ubaid dhe prej kësaj lidhjeje lindën Qais, Umama dhe Sedus. Dy motrat e Saadit kishin pranuar Islamin duke bërë betin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Ato ishin Mendus bint Ubada dhe Leila bint Ubada. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu njihe me nofkën e tij Abu Thabit, ndërsa në burime të tjera i është referuar nofka Abu Qais. Megjithatë, argumenti i parë duket më i besueshëm se ai njihe me nofkën Abu Thabit. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu ishte lider i fisit Khazrej të Ansarve, ai shquhe për cilësitë e leadershipit, siç e për bujarinë e tij. Në të gjitha betejat ka mbajtur flamurin e Ansarve, të gjithë Ansarët i pranonin këtë
këto veti dalluese. Saad ibn Ubadah radhiyallahu anhu dinte shkrim dhe këndim qysh në kohën e ignorancës, po ashtu kishte aftësi të shkëlqyer në notë dhe shigjetari. Meqë shumë pak njerëz zotronin të gjitha këto si aftësi, prandaj e quanin kamil, domethënë njeri i përsosur. Në kohën para Islamit, Saad ibn Ubadah radhiyallahu anhu dhe pararzit e tij bën shpallje nga kalaja e tyre. Se kush ka dëshirë të hajë mish apo zjam, i themi bujrëm, dhe është mirë se ardhur për gosti në kalan e Dulejm ibn Harizës. Hisham ibn Urveja radhiyallahu anhu ka transmetuar nga babai i tij se ka takuar Saad ibn Ubadah teksa ai po bënte thirrje nga kalaja, se kushto që pëlqen të hajë mish të vijë te Saad ibn Ubadah, po ashtu kam parë dhe djalin e tij Qais duke vazhduar këtë tradit. Hisham ibn Urve ka transmituar nga babai i ti se njëherë kur ishte i ri, po bënte udhër në drejtim të Medinës, Abdullah ibn Umeri gjithashtu kaloi pran ti, a i donte të kontrolon të parcelën e ti që në Alije, që ndodhe në një lugin midis Medinës dhe në Gjedit. Afërsisht 8 milje largë qytetit, Omer ibn Abdullah radhiyallahu anhu kur ju afrua kalas, i tha ati, o djalosh, e ja këtu. A dëgjon dikë duke thirrur për nga kalaja e Saad ibn Ubadah për gosti? Babai i Shamit ju përgjigj se nuk dëgjonte asgjë. Atëherë Omer ibn Abdullah radhiyallahu anhu i tha, ke thënë të vërtetën? Ndoshta nuk ka mbetur asnjëri kaq bujar sa ishte Saad ibn Ubadah. Nafiu radhiyallahu anhu gjithashtu ka transmetuar se Abdullah ibn Umeri radhiyallahu anhu kaloi pran kalas së Saad ibn Ubadah dhe më tha, o Nafiu, për arzit e tyre e këtyre banorëve bënin ftesë çdo vit për një gosti të hapur. Lajmëtari njoftonte me këto fjalë kushdo që ka dëshirë, pra që dëshiron të kënaqet me gatimet e mishit, le të vizitoj shtëpin e Dulejmit. Kur vdiq Dulejmi, këtë tradit e vijoj Obadia. Ndërsa pas vdekjes e Obadës, këtë detyr e mori Saadi radhiyallahu anhu. Pas vdekjes e Saadit, ishte Qais ibn Saadi radhiyallahu anhu që mbajti të gjallë këtë tradit të bukur familjare, pa dyshim kësi ishte njeriu më bujarë ndër gjithë të tjërët. Ky transmitim e bën të qartë këtë histori se kjo tradit kishte vazhduar brez pas brezi, por u zhduk në brezat pasardhëse. Saad ibn Ubadah radhiyallahu anhu kishte pranuar Islamin në beslidhin e dytë të Uqabas, në veprën Sirrat Khatmun Nabiyyin sallallahu alaihi wasallam. Kjo ngjarje e rëndësishme është përshkruar me këto fjalë. Ai shkruan: në vitin 13 pas shpaljes së profetizmit në kohën e Haxhit, shumë njerëz nga fiset Aus dhe Khazrej kishin ardhur në Mekë. Ndër këta vizitor, 70 ishin të tillë që tashmë ishin musliman ose donin të pranonin Islamin, ose si esh kishin dëshirë të takonin të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Misionari i parë musliman Musab ibn Umeri radhiyallahu anhu gjithashtu i shoqëronte në këtë udhtim. Nana e Musabit e donte shumë djalin e saj, por nuk pranonte të ishte dorë nga idhëtaria. Kur ajo mësoi për ardhin e Musabit në Mekë, ajo me njëherë i qoi mesazh që në fillim ai duhet të takonte atë, pra nënën e tij, dhe pastaj të shkonte gjithka. Musabi gjithashtu si përgjigje njoftoi se, pra e përsoli këtë mesazh, se akoma nuk e kishte takuar të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam. Prandaj do të vinte ai vetëm pasi që ishte takuar me profetin sallallahu alaihi wasallam. Kështu në fillim Musabi radhiyallahu anhu takoi profetin dhe i raportoi për çështjet e rëndësishme dhe pastaj u nis për të takuar nënën. Nëna e tij ishte mbushur me mëllëf nga përgjigjja e Musabit, prandaj
me të parë atë zurit të qaj, me zëtë lartë të ankuajt kundër ti, Musabi sa dhe pyeti, o nën, a të them diçka që është më e mirë për ty dhe u jep fund të gjitha problemeve? Ajo e pyeti me habi, çfarë është ajo? Musabi ju përgjigj me qetësi, vetëm që të heqësh dorën nga idhëtaria dhe të pranosh Islamin dhe të besosh Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Ajo i përmbaj idhëtarisë deri në fanatizëm. Sa dëgjoi fjalët e djalit, e filloi të ulërinte. Pasha yjet, on kurse si nuk do të besoje fen tuaj. Ajo u bëri me dorë të afërmve të saj për të ndaluar Musabin, por a ishte i shkathët dhe vigjilent, andaj u largua me shpejtësi. Lidhur me ngjarjen e beslidhjes së dy të Aqabas, gjejmë edhe detajet e tjera. E dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam kishte marrë informacione nga Musabi për ardhin e ensarve në Mek, madje prej tyre disa prej tyre ishin tashmë takuar individualisht me të. Por me që aty nevojitë një takim kolektiv larg prej gjithë të tjerëve, prandaj pasi që i kishin kryer zakonet e haxhit, u caktua data 15 të muajit Dhulhijja. Në gjysmën e natës ata vendosën të mblidhen në lugin e Aqabas, siç kishin bërë vitin e kaluar, me qëllim që të komendonin me qetësi dhe në mënyrë të fshehur. E dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam u kishte bërë porosi ansarve për të mbritur në vend takim sipas kohës së saktuar, tek apo në çifte. A gjithashtu kishte thënë për të mos zgjuar dikë që ka rënë në gjumë dhe për të mos pritur dikë që mungon. Le të vinë ata që janë të disponueshëm. Kështu, kur erdhi data e caktuar dhe një e treta e natës tashmë kishte kaluar, i dërguari Allahut sallallahu alaihi wasallam doli vetëm nga shtëpia. Rrugës ai mori gjagjajnë e ti Abbas, i cili ende nuk e kishte pranuar Islamin dhe ndiqte traditat e zotarve. Abasi donte të dërguarin Allahut sallallahu alaihi wasallam dhe ishte prijes i familjes Banu Hashim. Kështu, këta dy mbritën në luginën e Aqabas, nuk kaloi shumë që ensarët filluan të mbrinin në një nga një. Ata ishin plot 70 veta dhe u përkisnin fiseve Aws dhe Hazrej. Në fillim Abasi e mori fjalën dhe tha: "O fisi Hazrej, Muhamedi gëzon respekt dhe dashuri në familjen e tij. Kjo familje ka qenë garante për mbrojtjen e tij dhe i është kundërpërgjigjur çdo rreziku me trimëri. Por tani ai ka vendosur të largohet nga vendlindja dhe të mërgojë në qytetin tuaj. Nëse edhe ju dëshironi të prisni atë në Medinë, ju do të jeni përgjegjës për mbrojtjen e tij dhe duhet të kundërpërgjigjeni çdo armiku. Nëse jeni të gatshëm për të marrë këtë përgjegjësi, përgjigjuni qartë e troq, sepse është më mirë të flasim qartë e troq." Pas Abbasit, fjalën e mori Elbera ibn Maruri, ai ishte një plak i vjetër dhe i urtë për ensarve. Ai tha: "O Abbas, ne kemi dëgjuar fjalën tuaj, por kemi dëshirë të dëgjojmë edhe të dërguarin e Allahut sallallahu alaihi wasallam, që të në njoftoj për përgjëtsimit të cilat a i dëshron të në ngarkoj." Atëherë ungrit i dërguari Allahot sallallahu alaihi wasallam dhe recitoi disa ajete nga Kurani Madhërisëm. A i mbajti një fjalim të shkurtër dhe përshkroi porosit e Islamit, duke shtjelluar detyrat hyjnore dhe ato njerëzore. A i tha: "Për veten time dëshiroj vetëm që ashtu si kur mbroni familjen dhe farefisin tuaj, të sileni njësoj dhe me mua kur kërkon situata." Kur përfundoi fjalën, Elbera ibn Maruti e mori dorën e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Dhe sipas traditës së arabëve dhe deklaroi: "O i dërguari i Allahut, betohemi në Allah, i cili ju ka dërguar me të vërtetën. Ne do t'ju mbrojmë njësoj sikur mbrojmë veten tonë. Ne jemi rritur në hijen e shpatëve." Pra, pa e mbaruar fjalën, ndërhyri Abul Haysham ibn Tayhani dhe tha: "O i dërguari i Allahut, ne kemi marrëdhënie të mëshme me hebrejt e Medinës. Nëse hyjmë në beslidhje me ju,
do të prishin këtu marrëdhënie të vjetra, kemi frikë se kur Allahu do t'ju triumfojë kundër Qureshve, ju do të na braktisni dhe do të ktheheni sërish në vendlinjen tuaj. Kështu do të mbeteni, do të mbetemi plotësisht të izoluar dhe të braktisur. I dërgoj Allahut sallallahu alaihi wasallam, dëgjoi me fjalën e tij me qetësi dhe buzëqeshi dhe tha: "Jo, kjo nuk do të ndodhë kurse si. Gjaku juaj do të jetë gjaku im. Aliatët tuaj do të jenë aliatët të mi, dhe armiqtë tuaj do të jenë armiqtë të mi." Abbas ibn Ubada al-Ansari radhiyallahu anhu hodhi një vështrim shokët e tij dhe pyeti: "O njerëz, a kuptoni se çfarë do të thotë kjo beslidhje? Kjo nën kupton se tani duhet të jeni të gatshëm për të ballafaquar me çdo popullsi dhe kom. Duhet të jeni të gatshëm për çdo lloj sakrifice. Të gjithë ju përgjigjen një zëri, ne jemi të vetëdijshëm për rrjedhjen e kësaj beslidhje, por jo, por o i dërguari i Allahut, me çfarë do të shpërblehemi në këmbim të këtyre sakrificave?" I dërguari i Allahut sallallahu alaihi wasallam përgjigj: "Ju do të fitoni xhenetin e Allahut, e cila është dhuntia më e madhe ndër të gjitha dhuntitë e Allahut." Të gjithë pranuan këtë marrëveshje dhe than: "O i dërguari i Allahut, zgjatni dorën tuaj." Profeti sallallahu alajhi wasallam zgjati dorën dhe ky grup i 70 besnikëve ju nënshtruan atij, pra profetit, përmes kësaj marrëveshje mbrojtëse. Kjo ngjarje njihet si beslidhje e dytë e Akabas. Pas përfundimit të betit, i dërguari i Allahut sallallahu alajhi wasallam u tha të pranishmeve: "Musa alajhi salam kishte zgjedhur 12 nekim në popullin e tij, që shërbenin si mbikëqyrës dhe mbrojtje dhe mbrojtës mbi ta në emër të Musa alajhi salam. Unë gjithashtu dua të caktoj 12 nekim mbi ju, që do të ngjajnë 12 dishepujve të Isa alajhi salam dhe do të japin llogari para meje lidhur me përgjegjësinë ndaj popullit të tyre." Kështu profeti sallallahu alajhi salam kërkoi sugjerimet dhe vendosi 12 persona si nekim ndaj tyre. Pasi që profeti sallallahu alajhi wasallam përfundoi caktimin e ekipëve, xhaxhajti Abbas ibn Abdul Muttalib u tërhoqi vëmendjen e ansarëve për të vepruar me vigjilencë dhe zgjuarsi, sepse spionët e Qureshve po vazhgojnë në të gjitha drejtimet. Mos ndodhë që fjalët rreth kësaj beslidhje dhe këtij betimi të përhapen dhe të shfaqin probleme të tjera. Teksa Abbasi jep tek këto porosi, Në terin e natës u dëgjua pak zhurmë në pjesën e ngritur të luginës, një keqdashës Kuresh që fshija aty për të spionuar këtë ngjarje foli me zë: "O Kuresh, a keni haber se çfarë planesh dhe zotimesh po kurdisin mozememi madhala dhe përkrasit e ti mohues?" Pra ishte një fjalë nof që ata i ngjisnin profetit sallallahu alajhi wasallam me keqdashje dhe me ironi. Kjo thirrje tronditi të gjithë të pranishëm, por i dërguari Allahu sallallahu alajhi wasallam ishte plotësisht i qetë dhe tha: "Ashtu siç kishit ardhur, ktheuni drejt qadrave tuaja tek apo në grupe të vogla." Abbas ibn Nadla al-Ansari radhiyallahu anhu tha: "O i dërguari Allahu, ne nuk i friksuajmë askujt. Nëse na jepni leje, ne që sot në mëngjes hidhemi në sulm kundër këtyre Qureshve dhe u japim një mësim të mirë për mizoritë të tyre." Por profeti sallallahu alajhi wasallam i përgjigj se: "Jo, nuk kemi lejuar të ndërmarrni veprim të tillë. Bëni vetëm kaq sa të shkoni me qetësi drejt qadrave tuaja." Pra kështu ata të gjithë u kthyen në vendet të tyre. Qureshët tashmë kishin mësuar se një takim i fshet është zhvilluar atë natë. Andaj me të gëzir ata shkuan në qadrat e Medinasve dhe u than: "Ne kemi marrëdhënie të vjetra dhe nuk duam kurrësi të prishim ato. Por kemi dëgjuar se mbrëm keni lidhur një marrëveshje të fshehtë me Muhamedin. Si është kjo çështje?" E zotarët nga fiset Aws dhe Hazreç nuk kishin dijenie për këtë ngjarje. Shprehen çudi për këtë informacion dhe mohuan kategorikisht për një gjë të tillë. Abdullah ibn Ubay ibn Seluli, i cili më vonë do të bëhej kreu i hipokritëve, bënte pjesë në këtë grup dhe ai gjithashtu përjashtoi për një ngjarje të tillë. Dhe tha: "Është e mundur të që banorët e Medinës të lidhin ndonjë marrëveshje dhe unë të mos kem dijeni për të."
Kështu kureshët u bindën dhe u kthyen, por më vonë ata morën informacion të sigurt që një marrëveshje fshet midis muslimanëve dhe midis Muhamedit sallallahu alajhi wasallam dhe kureshëve është hartuar. Prandaj ata ndoqën karavanin e tyre, ndonë se karavani tashmë ishte i larguar. Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu për ndonjë sebeb nuk ishte nisur akoma dhe ishte akoma në Mekë. Kureshët ndaluan dhe ushtruan dhunë ndaj tij në fushën e zhavorur të Mekës. Ata e tërhoqën zvar duke kapur me flokë. Përfundimisht Jubair ibn Mutimi dhe Haris ibn Harbi, të cilët e ninin Saadin, mësuan për tretimin që i bëj ati dhe e shpëtuan nga mizorit e kureshve. Lidhur me jetën e Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu, ka dhe informacionet të tjera të cilat inshallah do t'ju rëfej në hutben e ashme. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل واللسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وَادْعُوهُ يَسْتَجِبْ لَكُمْ وَلَذِكْرُ اللَّهِ أَكْبَرُ